Edhe pastaj ndihmoje direkt zotrin. Jo, e kishe tek dera në fund fare, e kishe tek dera në fund fare. Mendova që një faturino mundet edhe të tregojë në një rast. Po. Sikur më duk që ishte aty. Nuk e di nëse mund të futemi për pak. Po besoj që po. Se mund të nisësh për kombinat Lidiana nga momenti në moment. Pyete atë zonjën, pyete atë zonjën që ke aty. Pyete zonjën në. Po. Zonjë mirëmëngjes. Udhtoni me linjën e kombinatit? Okej, mirë. Unë po shkoj ndërkohë te faturimet, ndërkohë edhe i pyes edhe qytetarët. Jeni të sigurt me linjën e kombinatit që udhtoni? Jo, faleminderit. Okej, mirë. Ndërkohë shkojmë tek faturinoja. E bëjmë edhe një rrugë deri në kombinat edhe kthehemi sërish. Kujdes se do nisësh Lidiana. Ne jemi live në Euronews. Do të pyesja pak para disa ditësh këtu ka ndodhur një rast vjedhje ku një 51 vjeçar ka tentuar që të vjedhë një zonë. Ndodh shpesh. Unë ka parë vetëm që jeta është qef. Okay. Si, më fal? E ka parë vetëm online. Po. E ka parë aty. A ndodh shpesh për shembull? Ndodh me raste. Edhe si veproni ju, se ju jeni faturino, po domethënë kur ishin këto raste. Kur lajmëro pasagjeri, kur lajmëro qytetari, mbyllim dyert. Yeah. Vjen policia. Nëse lajmëro qytetari, mbyllim dyert, vjen policia. Okej. Okay. Si është procedura? Domethënë atë ditë kanë moshë kanë kryesisht ata të cilët. Sa shpesh ishte zotëria? Nuk e kam iden. Do të pyesësh ke zyrat. Okej. Çfarë moshe kanë kryesisht xhepistët? Se kështu duhet i quajmë tani? Nuk e di, unë për sa si njoh, si çesi do t'ja u di moshën ose. Në rregull. Kishin dëgjuar për 51 vjeçar më përpara? Për shembull, ju i dalloni dot? I dalloni dot? Jo, si dallojmë dot, se po ti dallojsh do i lëmë hyr. Kishe dallu, domethënë kishe dëgjuar për këtë zotrin në fakt që ju jesh me abonë, si gjithë tjerët. A ka qenë me abonë? Pasagjer, qytetar. Të ndodh shpesh për shembull, domethënë qytetarët janë friksuar çfarë bëjnë, se normalisht këta persona mund të kenë edhe mjete të ftohta, po themi, mjete prerëse, ëh, që edhe mund të s'ka ndodhur në autobus. Vendosin gjëra të tilla. Jeni qytetarëve në rrezik. Lidiana, ma pyet pak, kishte dëgjuar ndonjëherë për një person 51 vjeçar, pra kishte dëgjuar për një moshë të tillë apo kryesisht ka dëgjuar për shembull që hajdutët janë moshë të një moshe të re? Domethënë që janë kjo ndodh gjithë Tiranën kurse edhe një pyetje okay. Të fundit, domethënë kishte dëgjuar ndonjëherë që një zotëri sikurse ishte ky rasti 51 vjeç, domethënë që ti ishte një xhepist apo kryesisht janë të moshave të rinj, domethënë si keni hasur? Nuk e kam iden moshë të xhepistave. 51 okay. Vjeç po thotë ti që e kam vënë për talet unë. Edhe që e keni